Qëndrimi im është I prerë dhe I qartë, jo vetëm për këtë ngjarje, nga e cila si institucion distancohemi plotësisht. Është qëndrimi që kemi patur, kemi dhe do të kemi gjithmonë për çdo rast në shkelje të ligjit, çdo rast të abuzimit me detyrën, çdo rast të shpërdorimit të saj dhe besimit të dhënë. Cili do që shkel këto parime, duhet të përballet me pasojat që parashikon ligji. Ky është qëndrimi im.